Ditëve të fundit, Luize ka dëshmuar që ende ka hatër mbetje me Efin. Ditën e sotme, tek sa ndodhe me Jorin në oborrin e shtëpisë, Luizi tha se nuk ka besim tek Efi dhe se ajo ka nevojë për të, që të ecë përpara në rrugëtimin e saj. Efit nuk i besoi. Ajo thjesht ka nevojë për muaj që të ecë. E shfryzon këtë gjë. Efit nuk më avarte askush kur hyri, prandaj donte të dilte. Në momentin që ishte rriva dorë unë, ju bë fush me lule. E mbështeta kur ishte në debatë me Kristin, Dea dhe Nitën, i rria në krah, pa kërcënsi nëse kishte të drejtë apo gabim, dhe kështu depërtoi dhe tani ndihet i sigurt se thot kam Luizin, ka deklaruar Luizi. Luizi e paralajmëroi Efin se mund të shifte këtë debate në spektaklin e radhës.